Kanë arsye që ta presin me buzëqeshje mysafirin. Junikazve, ministri i infrastrukturës Pallekaj, erdhe tua prezentoj projektin autostradës së Dugagjinit, e cila i bie edhe në përtokat e kësaj komune. Sot na jepet mundësia që ta prezentojmë projektin më madhor apo autostradën e Dugagjinit, që është me gjatësi 91-93 km dhe që përshkon komunat që i përshkon duke filluar nga burimi i Stogu, Peja, Deçani, Juniku, Gjakova, Rauveci dhe Prizreni. Në kuadër të këtij dëgjimi publik, edhe me qytetar, Leka i shtoi se kjo rrugë e re do të ketë ndikim goxha pozitiv për këtë vend, derisa nga punonjësit e projektit u tha se autostrada do të jetë sipas parametrave europian. Projekti i autostradës Dugagjinit, për projektin e autostradës kanë filluar punimet që disa muaj, janë bërë përgatitjet preliminare, është bërë shqyrtimi i terrenit, janë shqyrtu korridoret e mundshme, ka mund të kaloj autostrada. E ky investim është më së miri pritur edhe për të parë në kësaj komune periferike. Është pika më largë dhe nuk ka paraqit ky rajon do një qendër ekonomike apo tregtare, kështu që me autostradën e Dugagjinit Juniku afrohet me Prishtinë apo me Kretë e qendrat. Por Lekaj këtu foli edhe për dy investime të tjera në sektorin e hekurudhave. Segmenti në drejtim Fush-Kosovë, në drejtim të Shkupit, të Macedonisë, Hani e Lezit, që javën e ardhshme do të nënshkruhet dikun 87 milion euro, që do të jetë trase komplet e re dhe shpejtësia e trenit do të jetë 120 në orë. Po ashtu segmenti tjetër që është në drejtim të Leshakut, drejtim të Mitrovicës. Por qytetarët Junikas më shumë u morën me autostradën e Dugagjinit, ku kërkuan të kenë më shumë qasje në të.